Con Endruam o dopo di sì, è pure Po, magari. po. Io ngë ndruam një. Një është kënga e Da festivali i festivalit, këngës. po. Po. Atëre, mos më thua jo, është kënga me që fituam në festivali Arberesh në San Demetrio Corone. Kene fituar Të aty di me këtë festival. kënga, atë kënga dashurisë. Se? Kene fituar një festival me këtë këngë. Po, është festivali i këngës arbëreshe që bëhet në Shëmitër, San Demetrio Corone afër Kozencës, Kozenca në Kalabri të Do më thënë, Italisë. aty, më shpjegu pak, se çdo gjë që thua më duke shumë interesante tani. Ka një festival të këngës arbëreshe që mblidhe në arbëresh, grupe arbëreshe, bashkë, dhe konkurrojnë jo me këngë tradicionale, po me këngë të reja? Absolutisht, është pak si festivali i këngës që keni ju, por që pështron gjithë katundet arbëreshe që janë në Itali, dhe është edicioni i 40 në Mosgaboj, 40 edicione, e ne kemi fituar me këngën Mos më thua jo, e ishin grupe nga gjithë arbëria, do më thënë ka Hora, ka Shëmitri, San Demetrio Corone, ishin Sofia, ka, do më thënë, ka shumë, domosdoshmë, normali jo të gjithë se janë 50 komunitete, por ka shumë bashkësi që janë në Itali. Dhe atje ishte edhe diçka vlazërore, sepse njohim njerëz që flasin gjuhën tonë, që nuk është njësoj 100%, sepse çdo katund ka Kanë variantin e diferencat e vet, veta. po, dialektin e vet, por kuptohemi, për shembull, kemi njohur njerëz ka Ururi, që ishtë në Molise në qendër të Italisë, dhe ata flasin njësoj si natë të hora, e thash, mi, diçka vërtet e pabesueshme, sepse unë nuk e dija, nuk është që kam shkuar të gjithë komunitetet arbëreshe janë në Itali, të disa po, për koncerte, për turizm, kështu, por jo në të gjithë. Dhe kur dëgjova si flasin në Molise, në Campania, në Puglia, thash, wow, ishte diçka vërtet fantastike. Saverio, nisit na shpjegonte që kjo është një këngë dashurie, mos më thuaj jo. Po, të di kënga, janë kënga dashurie. Një, e mos më thua jo. Një flet për një dashuri quotidiana, ditë e ditë. È perdicme. Po, thot, te kucine u puthëm e u bëm një. Dy, u bëm një. Është një këngë fort, dashurie. Po. Te mos më thua jo, e një skaj më shumë la parte malinconica të dashurisë, si mund të them. Malinconia e dashurisë. Po. Melankolia e dashurisë.